Unë e kisha vazhdu, po Lena po insiston prej kur ja kene nis kongës, tha Defrimi përveç që është artist, tha është edhe ka një humor të mirë, po pse dashti një pyetje shumë kurreshtare Jo, kje? do shta m'ja bo një pyetje për shkak që më ka ra shumë shpesh me po të bu gati për soll. Okej. Edhe sot dhe për herë të parë e poshtë të bu gati se kom po të performu. Okej. E kom po, po e kom po si musafireve që e kom shiju muzikën, e sot dhe poshtë të bu gati për performim. Edhe do shta m'ja bo një pyetje ama e vështirë e ki më bu gati për soll, a për një performim. A, kjo pyetje pak 1 milion dollarë. Po, mjekësia, përgjithsisht, pacientin e parë kur e sheh mjeku, i ka 100.000 dilema në kokë. Më është goxha momenti i vështirë për me te kalu atë pjesën teorike deri në pjesën praktike. Bile ka qenë një foto virale, një kirurg fillestar, kur donë me bo një intervenim të vogël, një procedurë të vogël, edhe ai me anestezion lokal, Mos qenë detaje. Jo, është shumë e mirë, është jo, dëgjoje. është ma shumë funny. Edhe fillon, i thot David, se anglisht ka qenë e foto. Personalizoje, Defrim, thoj. Defrim, Defrim, mos e bon me rak, është procedurë e thjesht, ai pacienti i thot, nuk e kam emrin Defrim. Unë e kam emrin Fesnik, për shembull. Thot e di, unë jam Defrimi. Do të thonë, kirurgjia, mjekësia, s'është veç kirurgjia, po pak më në mënyrë specifike kirurgjia, i ka ato momentet, sidomos të fillimit. Po mas ka shumë vitesh përvojë, unë prej 2003-ës mirë praktikisht duke përfshirë specializimin, kalon me një fazë tjetër. Tash, me krahasu me muzikën, 96-ën e kom ndërprej muzikën, si muzikant aktiv, me Valbonin kemi qenë edhe anëtar i shoqërisë Agimit, kemi kalu periudha të arta në ato vite, por prej 96-ës, në mënyrë strikte kom ndërprej deri në pandemi, do 24 vjet. Dhe performancat e para live kanë qenë më të vështira se sa një operacion rutinor. Që e ke bërë rutinë Po, çdo ditë. sigurisht. Ka një dallim ndoshta në kuptimin psikologjik që kur performon, dhe sidomos kur je lider, si Valboni sonte që i ka performancat si solist, truri proceson vazhdimisht informacion. Nuk mundesh me thonë, po nalna pak edhe po vazhdoj. Në kirurgji mundesh mu ndal në herë. Bile mundesh edhe me kërku një gotë ujë ose diçka. Ndërsa në performanca live, truri është 100% në po, në, Hipervigjilent.